E fillojmë me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit mëshirëplotit, e përshëndesim e qojmë shumë të fala, e shumë selame, më të mirit njerëzimit, pejgamberit fundit, vullis së gjithë profetëve, Muhamedit a.s. Jemi hinë në një cikël të ri të trajtesave, po flasim specifikisht për paralajmërimet ose ato profecit që ekzistojnë ose ne të mësojmë që kanë ekzistuar në librat e shejta para Kuranit fisnik, e të cilat i paralajmërojnë popujt se do të vjen një profet i fundit për cilin ne besojmë se është Muhamedi a.s. Kur flasim për krahasimin e feve edhe për atë dialogun ndërfetar, shumë njerëz i ngatrojnë dy gjëra që mendoj se është e rëndësishme t'i sqarojmë këtë fillim. Shpeshherë njerëzit këtij dialogut ose kundërshtimit ose debatit ndërfetar i frigohen, i tuten dhe mendojnë se ky debati ose kundërshtimi në nivelin doktrinar mund të zbresë edhe nivelin e terrenit dhe mund të shkojmë keq me njëri tjetrin. Ne duhet ta bëjmë dallimin mes dy fushave ose dy segmenteve. Segmentit doktrinar, ne kur flasim për doktrinën, për besimin, për bindjet tona dhe bindjet e të tjerëve, këtu jemi të qartë. Nuk mund të themi se këtu jemi të njëjtë. Kjo nuk i bjen në asnjë variant që ne nuk mund të jetojmë me ta, të bashkëjetojmë, të jemi fëmijë të mirë, të ndërtojmë në shtet të rregullt e kështu me radhë. Domethënë është mirë me pas parasysh që nivelin doktrinar nuk mund të kemi harmoni, nuk mund të harmonizohemi domethënë në çështjet e besimit, por mund të kemi harmoni, e mund të kemi bashkëjetesë, e mund të kemi tolerancë në çështjet e jetës, në ndërtimin e një shoqënie në cilën ka drejtësi, dominon bashkëjetesa, dominon harmonia e kështu me radhë. Kështu që ne duhet të jemi shumë të vëmendshëm të ndajmë këto dy segmente ose dy fusha. Kur të flasim në nivelin doktrinar është diçka tjetër, dhe kur të flasim në aspektin e bashkëjetesës, ne mund të jemi fëmijë të mirë, ne mund të jemi qytetar të mirë, pavarësisht besimeve dhe bindjeve që i kemi. Por nuk është mirë me ngrit një farë narracioni ose një farë bindje që për me jetu ne së bashku, për me pas bashkëjetesë, dyqysh duhet edhe besimin me pas njëjtë. Ne në aspektin e besimeve jemi të ndryshëm, në aspektin e jetës, domethënë mirësjelljes, të drejtave të njëri tjetrit, besoj që duhet jemi shumë të vëmendshëm dhe kjo pjesë është e pacenueshme definitivisht. Nëse jemi të ndryshëm në besim, nuk do të thonë se nuk mund të jetojmë së bashku në një shoqëni pas një problem. Përkundrazi, Kurani fisnik na porosit që me qenë shumë korrekt me gjithë ata të cilët mund të jenë një besimi tjetër, por nuk na hin hak, nuk na shkelin tokën, domethënë janë ose bashkëqytetar ose janë fëmijë të mirë që s'kemi asnjë problem me ta.